për Kosovën është jashtëzakonisht jetike që të dëshmohet se ish udhëhecët e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe udhëhecët e Shtetit të Kosovës, shpacet e Shtetit të Kosovës nuk kanë kryer krime. Dëshmitarët e mbrojtjes kanë arritë që ta dëshmojnë që nuk ka pas hierarki shtabi i përgjithshëm, hierarki komanduese, kanë arritë me dëshmu që komandantë kanë qenë komandantët e zonave, ndërkaq shtabi i përgjithshëm ka qenë një lloj si Ministria e Punëve të Jashtme, madje Rubeni e thotë këto. Në anën tjetër, nuk do të harruar faktin se në Kosovë për luftën e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës kanë ndodhur 2 gjyqe tjera që është vërtetuar në gjykatën ndërkombëtare për ish Jugosllavi që nuk ka pas hierarki. Në të drejtën ndërkombëtare penale vlen edhe praktika juridike, madje mund të konsiderohet se sa i përket çështjes së hierarkisë është çështje e gjykuar. Nëse nuk ka pas hierarki në zonën e Dugaxhinit, si është e mundshme të ketë hierarki në komplet Kosovën. Dhe nga kush, nga një organ që nuk e ka pas për detyrë të komandoj, por të zhvilloj bisedime, negociata, të siguroj logjistik, armatim dhe ushqim për ushtarët e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës. Procesi është ndërlikuar, sepse çdo luftë, vetë lufta është ndërlikuar. Proceset ndërkombëtare, prej që janë themeluar gjykata ndërkombëtare janë vështira, mirë po për Kosovën është jashtëzakonisht jetike që të dëshmohet se ish udhëhecët e Ushtrisë Shqiptare të Kosovës dhe udhëhecët e Shtetit të Kosovës, shpacet e Shtetit të Kosovës nuk kanë kryer krime. Kjo do të vërtetohet sepse nuk ka ndodhur një gjë e tillë. Dhe me vetë faktin që nuk ka pas krime në Kosovë, do të më vërtetu dhe nëse kjo gjykata është e drejtë, bazohet në prova, bazohet në gjendje reale, do të vërtetohet që në Kosovë nuk ka pas krime kundër popullatës serbe, kundër popullatës civile të asnjë nacionaliteti, sepse për ndryshe nuk mund të quhet procesi drejtgjyqësor.